përjashtohet pramësia që të, që të rikthejnë zyrtarisht në, në PDK? Varet këtë prej, prej reformave që... Ose të emërën e drejtorit, persona që janë thjesë të degës? Gjithë drejtorit, gjithë stafi, çka do, që, do na, që do me përcjellim mua gjatë mandatit tashëm, bashkarisht me këtë ekip që kemi ardhë deri këtu, me atë ekip që kanë garu, me pjesë struktura, bashkarisht do të vazhdojmë edhe të qeverisim. Mandatin katër vjeçor. Në rast se, se ju do t'jeni ai, pra nuk do të përjashtohet mundësia që PDK-ja të, të thotë se e kemi edhe një komun tjetër në udhëqje. Po, shiqani, ajo deklarativisht mund të thuhet çfarë të doj, por ne tani me zyrtarisht e fitoj mandatin me platformën Demokratet për Drenasin, dhe kjo do t'jetë zyrtare, po aktiviteti ju në politikë, se si do të zhvillohet pas taj, mbetet të vlerësohet me kalimin e kohës, po aja që është e rëndësishme është se ne jemi në garë për qytetarët e komunës Drenasit, për t'ju ofruar qytetarëve të komunës Drenasit një model tjetër, një model ndryshe qeverisjes, një model ku gjithë qytetarët janë të barabartë, trajtohen dinjitetshëm, trajtohen barabartë, do të ketë hapësirë për, për të gjithë, e jo si është qeverisë deri me tani, me standarde të dyfishta, me standarde përjashtuese, linçuese, dhe kjo ndoshta na ban neve na qetë një hapë më lartë, sepse jemi komplet një ekip që nuk kemi bartë funksionet larta publike asnjëherë dhe ne synojmë një qeverisje me duart pastra dhe këtë do t'ja ofrojmë qytetarëve të komunës Drenasit një qeverisje me duart pastra dhe me një plan program konkret që i prek gjitha pikat, gjitha çështjet, gjitha preokupimet që kanë qenë mungesë të pushtetit aktual tash e 5 vite.